Eurostat të thotë se në Europo përmbyse në raportet e gjinore pasi ka më shumë gra se burra. Po Shqipria si paracitet në këtë raport, këtë do të najtë regoj Sara nga kupin. Për Smeralda, një raport i fundit që paracitet nga Eurostat të regon nëse në Europë ka më shumë gra se sa bura, të dhënat e Eurostat të regon se për gjatë vitit 2020 në bashkimin Europian raportohet që të kenë të jenë 219 milion bura, ndërsa kemi 229 milion gra, pra një shifër dukshëm më e lartë. Si pas Eurostat, paracitet se për gjdo 100 bura kishte 104.7 4,7 gra në bashkimin Europian, që do të thotë se kemi një shifrë prej 4,7% më shumë gra se sa bura. Ndërko, në Evropë, Eurostat të regonë se normat më të larta të këti raporti para në vende si në Letoni, ku ka 7,7% më shumë gra se sa bura, dhe në Lituani, ku ka 14% më shumë gra se sa bura. Nga nga tjetër, normat të më të ulta para në vende si në Malt, Luxemburg, Suedi dhe në Sloveni. Raporti i bërë nga Eurostat të gjithashtu se për gjatë periudës nga viti 2001 dhe në vitin 2020, rritja më lartë e normës paracitet të jetë në Portugalin, ndërsa nga në tjetër rënja më lartë është në Maltë. Po përsa i përket Shqipërisë, të dhënat e Eurostat të regojnë nëse raportet gjinore kanë një diferencë të lertë, por janë në favor të grave, ku paracitet se për gjdo 100 bura ka 100.3 gra, pra këto janë shifrat që pareqet Eurostat lidhur me raportin me zgrave dhe burave.